brenda kësaj camping shtëpize gjendet një super veturë. Njëra nga më të shpejta në kategorinë e vet. Ka ardhur nga Zvicra për të na treguar muskujt e tij. Kosho, do të befasohemi. Jam Gjevdet Leci, nga Kamenica, jam pronari këti bukuroshi. Por cila është historia vërtet e kësaj veture, të transformuar lirisht dhe mund të themi në një bish dhe sinonim të fuqisë dhe mekanikës? Unë e ku marë, kështu që shpeshini që tash, do më thonë, është karoseria, është Audi S2, u konë original karoseri, Një shok për Kroacije, Dario Konopek, ajdo më thonë e ka shëndruhe në ceva karaserin, e ka hje karaserin, e ka bo komplet karbon, e ka morë motorin e S4-shit, që është motorin e S4-shit, pej 2 turbinave ka bo 1 turbin, e ka rritë, dhe më thonë, pej 2.7 e ka bo 3.000 kubik, e ka në gjitë një turbot madhe, Wagner 500, një Ladeluf Kühler, që e fladit, se do më thonë që e fladit luftin, matë madhë diçka, kanë rejsh diçka në tokë, kështu që e ka bo vetur fantastike për drekë. Forca e ti është maramense, definitivisht jo për rrugët tona, por për ato speciale dhe të dedikuara për gara. Po të dikun ka 1500 ko panit. Pa nitro i ka 1470, i ka 3 nitro, të 3-a të bing 520, 555, komplet, nëse ketë, do më thonë, i aktivizon që ato duhet një pru 1875, ama s'ka shonë që ato milëshu se s'ka vend, s'ka tokë, këtu në Kosovë për ato, veç në Gjermoni, dikon ku është pisa lyme, ndryshë s'ka shonë s'mu ka. Gjevdeti ka filluar të dashurohet shumë herët në vetura. Tash me shohem në shumë pistat e garave evropiane, në kategorin që njëhet si drag race. Si vjetë, për nëjë të tash e ku marrë në dimën, do më thonë këtë kërë, si vjetë i mi konë hungarime to, ku e ka bo kohën matë mirë dhe i tash 8.2, 8.247 në zgabosh, o konë 400 metra, ka hi me 292 km në orë. Po, Dario, pronari tina, do më thonë që konë ma erët, a e ka posë konë matë mirë 2015 me 8.4 në Hockenheim, me 278. Edhe imi konë në april, imi konë në Sijek, ato e kemi zonë vend në parë, do më thonë, mujnë e kalumë në fillim qëti mujtë, në qërëshorë, që shpi bjenë, në korekë, dhe thëmë, një korekë imi konë në Grobnik, në grejnë se Sloveni Krasi, edhe atë e kemi morë vendin e partë, në që e mu prish këtë ndrusi shpesive, në Getribja, i thëmë na, u prish, a mu janë reqëm, u desh më shku në Australi, mi a marë, që i me bo gati për Kosovë. Shë që tejnë Australi që këtë kërë në ka qëve. Vjetë po besej që me të në këta pejesa, më shumë që a fërshesh po tojnë a 1800 në shkallë më shumë. Sa shpesia maksimale nuk rëzikon për faktin se nështë ai ka karoserin shumë të letë. Qërë është shumë i letë, këtë karoseria dikun është 47 kg. Komplet karoseria tina. Kjo është gjithë ka karbon, është edhe vetë apëshe. Kështu që përmi 320 nuk ullshu kjo kërë edhe është rëzik më ullshu se mund diçka më ndonë i farë ndeshje që nuk më gëzën të një apetim edhe më fitue 300-320 ma shumë nuk është i parapor ma shumë Me ecit? Me ecit sa dush Me ecit pa pik probleme Me ecit sa dush Dhe me thonë kazë dhe me të ndikon ka 340 në kazët në shpeci edhe 2 shpeci tjera i ka që për ndara ato nuk ja përdori ku
ky hec me vodk. Me bioetanol 100%. Dhe më thonë është alkohol 100%. Me benzin nuk hec. Për që ata e ka, dhe më thonë, për që ata e ka rritë dhe ka shumë fuqi. Ky pistonat, ka klipa që i thoni, i ka special për me E100 i thotë në bioetanol. Për që ata dhe e bjen gjithë këtë fuqi, se s'ka benzin që e bjen gjithë fuqi. Pra është një pejnë motora, 3000 kubik, ma i forti në botë me 1505, pa nitro, s'ka ma ta 3000 kubik, 6 cilindrë. Ajo në gete erat, ama ata kur birohen, ata nuk po jenë ma 3600, po po vipin 3800, 4200. A vedin, a 3000 kubik ma tërë ma forti në botë s'ka se që këtë. Ta ka punu Kroati për që është vekin, a vedin. Për që ata dhe ka pru shumë forti. E ka punu për qëtë vetën, e ka punu shumë mirë, kur që ka po, u me pa tekst. Pa pa të gjitha ti? Falem në. E këtë punën me vodë, do më thonë në alkohol. Alkoholi në të në keqë që ka fanë në vetë, a i në kallë. Kështu që motori qëtash është i lakë. Duhet më animuë direkt në turbinë, duhet më qitë dhe sprejt, diçka s'ka gajt, diçka sprejt, sprejt, diçka qakallët, edhe duhet më vërglatu, a vedin, edhe kallë pa profil. Para që me vërtit, atër me kujtë shumë qështë, dhe të plerët, po nejë se masë të jemi temperatura 70 gradë më të orët, mi kallëm ventilatora. Pas të kallë ventilatora t'i kon njallë, 15 minuta, ma herët nuk është dojnë vjelanda. Me po përqin të malë dhe për përqin. E pas një pritje, është koha që pak të dridhemi nga shpejtësia. Kësa here, në një pistë 100 metrë. Njësë nuk patëm vakë të gjiru shumë, se ike shumë shpejt. E të shpisht të keqë, e? Amo, një, nuk është të shkja, shpisht të shumë e keqë, e të mirë. Po që shpisht një shmirë.